Mi gati, Lindrit. Lindrit, përshëndetje. Studio sa, unë gjendem tek një familje këtu në Fush Kosovë, familja Halimi, e cila pag apo të atëra financiare ka vetëm pensionimin. E unë këtu do të bisedoj me familjen Halimi, të cilet janë vetëm burri dhe grua, dhe do të bisedojmë se si sa keq i ka lënë, do me thonë, vendimi për heqjen e shtesave për pensionistët. Përshëndetje, zotri Zenel. Përshëndetje. Përshëndetje, zonja Sabie. Përshëndetje. Atëherë, zotri Zenel, si a jeni në dieni që i ka ndërprej, do me thonë, shtesat qeveria e re? Shtesat? Shtesat e pensionistëve. Jo. Sa e keni jo pensionin? Për momental, qëta që kam 185. Sa jo dalin këto të ardhëna? Po, të ardhënat, do më thonë, mesatare. Ma shumë shkojnë ilaqe se që me thonë me happy. Shoqja vetë, do më thonë, plesnia kam rri, të 7-8 vjeqare gati, shoqja që ashtu është pej konceri, edhe mundësjetja se të. Si që të i kao me parë, vetëm ju dy jeni në këtë banesë? Vesh në dy. Sa ju dalin dy pensionet e juaja? Pa, ty be, tash, nuk i di, pa, të i gatë, da vitit, banina jo. Që sa jetoni në këtë banesë e cila është kolektive? 3 vjetë i bojmë. Që jetojmë qëtu. Kjo, asë. Me këto kushtet, sa po mund të jatë delni? Pa, kushtet janë gjithqyshna. Ka mirë, ka keqë. Po mirë, po mesatari. Nuk është edhe qashë, më thonë, jëmë mesatare, ndihmat në i dhonë, në më thonë, poplë, në në mëjnë. Së të keni qëtë ndihmë të qeveritartë apo të komuna? Komuna, unë mas pari i falëmëndërëhëna kryetarit, tanë i falëmëndërëhëna bardhyllit Kojqiqi, i falëmëndërëhëna Islam Shabanit, kejtë stafit komunës i felvendrojhëna, të këtër të ndekje, ma në të ndihjone. Qëto i kam të one. Të regua që edhe zonja Sadie, si po ndihni? Nëse nuk mundeni të prononcone lirisht, nuk po jo mundoj. A mund të na flisni me shumë rrëth gruas të ndë e cila dhe e cike që edhe vua nga kacerit? Kërë, gruja është pej kacerit që 2 vjetë. është operacionit 2 herë o bo operacion. E ka bo doktor shqiptari, a për kodekt e ti unë është një. Ashi terapijet i ka kryo 8 copa, materonat që kushtojnë. I ka kërruje, 7 vjetë kom i pi, kokrat, janë kushtojnë këgjën altat të kokra. Sa kushtojnë ato? Po kushtojnë ka 6 euro, 7 euro. Qësh janë apatekat? Se do i gjojmë dikun, do se gjojmë dikun. Po do të me lypë, me gjithë. Kjo është një sen që kërruja e ime është e smurë. Vetë jam pejnë fraktit. Veç, 40 vite e kam posë. Jo sëtë, po 40 vite e kam posë in fraktin. Ta shfarë, sene nuk mëj me koptuë edhe me ditë. Pra, une në jetesën shishojnë mesatarë. Ashtë kënej, ashtë alej. Pra, kush ka mundësi, edhe kush dënë, me bon, do më honën, atë dvetën, të tërndën, unë jam këtu,
sa që më gjallë. Kur më des, atë des edhe kur që kërkuj. Që dy vite the ka kancerin, apo? Që dy vite. A ka pas kontrolat të regullta, apo si ka qëndur? Një vjetë ka pas. Një vjetë. Një vjetë në regullim kanë. Një vjetë të këne ju. Pse nuk përshka këtë të ardhënave? Ora, o për një farë gripi. Po më penga më fartë. Nuk po moj. E tash, apë? Kërë nuk po kem, nuk po moj me dollë. Pensioni aktual, stop. Po jam mundëson. Ta nga ka pak. Ju tha që dojnë pak të poshosh. Tha që edhe vetë keni pas infrakt. Po. Ta është gjendja juaj shëndesore si është? Momentarisht mirë është. Mu më ka bo, do më thonë, doktor Agimi, a im ka këshyrë, dojtë, i kanë tretë doktor në spitalin Amerikanë. Do më thonë, vlasnia e Bardhylit. E ata më kanë thonë, njëre për njëre, je mirë. Stentat kanë desë më mingjitë, po doktor Agimi nuk e kalon, nuk e kalon juve. Ka thonë, nuk banë me në gjitë stentat. Se dita në posë me më një. Po tash, vëllet, nuk po di, për shpash kohë këti, a je djenë ma mirë se une, a ju mjek. E, unë e këmë lajë tonë, spital, edhe më kanë thonë që do të më një gjitë stentat. Tani ma kanë shtitelin këtu, edhe zemër. Edhe kanë kontrolue, po mirë, po kanë, po vëllaj. Njëra se një ditë këmë lejtë spital që se po ta kodhje. I qëftu. Zonja Sadie, gjendja juaj aktuale, si është tash? Mirë, mirë, mirë. Pa kokra nuk më rri. Pa kokra, një ditë me ne, pa kokra nuk më rri. Në njëre mirë dhimë nuk kam, nuk kam dhimë të modhe, kur të halakotet në moti, kam edhe dhimë të. Por qa keni nevoj mas shumë të? Jo, dinje, nuk më i foli lëllë. Jo, dinje, unë anë e nuk më i fje. Njëre juve, ta t'ja unë me rëmenja juve. A nuk din, e nuk më i lala. Për shikus që nuk i din kushtet e juaja, qëfar mund t'i thuash që keni nevojnë mësë shumë të? E ti be, kë banim pak, po ja, mire, mire, dhe të najna lëdhi në plak. Lindret? Miro. Po, Adelina? Falenderoj të lutem të dy zëndrinë të që ishin në këtë lidhje të drejt për drejt bashkë me neve. Falenderit edhe ty që në asole këtë rëfem kaq prekës. Falenderit. Falenderit edhe juve, po ju falenderojmë edhe nga studio. Shpresoj që jeta juaj vetëm të rregullohet edhe të keni edhe ndihmë nga shikuesit tonë. Falenderit shumë. Shumë falenderit. Allah ju shpërbleft. Me shëndet. Mas pari, të një ato që atë vinë prej Zotit, zë më thonë, këtë i meti Muhammed që e ka për përnija kome hinë dhe. Edhe në andet hinë. Po, falimderit shumë për juve, a unë për ju të regoj që falimderit në mas pari kryetarit. E dyta Bardhylit, e treta Islam Shabanit. Bardhyl këjqi që e thirët kjo. Pra, unë e pej kretarit, falimderu na, pej tokë në qëllë. Falimderu shumë. I falimderojmë edhe ne të dy që ishin pjesë i kësaj lidhje të drejt për drejt, e tani do të vazhdojmë edhe më tutje të qëndroj.